Shqipëria dhe Greqia duket se kanë bërë një hap përpara lidhur me çështjen aq të debatuar të përsaktimit të kufirit detar mes së dy vendeve. Ministrat e jashtëm të dy vendeve, ai shqiptar Ditmir Bushati dhe homologu i tij grek Nikos Kocias, kanë rënë sot dakord që ekspertë të përbashkët të bëjnë një rivlerësim teknik të problemeve që lidhen me këtë çështje. Si shofton korrespondenti ynë në Tiranë Armand Mero, pala greke ka premtuar ndërkohë një zgjidhje për çështjen e ligjit të luftës. Në ndryshim nga klima e tensioni që karakterizoi marrëdhëniet mes Tiranës dhe Athinës pas ardhjes në pushtet të qeverisë së Aleksis Tsiprasit, në takimin e sotëm dy ministrat e jashtëm deklaruan se kanë patur mes tyre bisedime të hapura dhe të sinqerta. Ministri grek Nikos Kocias u shpreh se vizita e tij e sotme në Tiranë dhe ajo e pritshme homologut të tij shqiptar në Athinë vjeshtën e ardhshme do të përbëjnë hapa të mëdhenj bashkëpunimi dhe miqësie. Ndërsa ministri shqiptar Ditmir Bushati deklaroi se në bisedime janë diskutuar të gjitha çështjet që nga ato të vjetra të mbetura pezull deri te problematika e përditshme, madje për gjitha këto çështje më vjen mirë të them që nuk jemi mjaftuar thjesht tek listimi apo tek ballafaqimi i qëndrimeve tona, por kemi tentuar të skicojmë edhe rrugdalje të mundshme. Një hap përpara duket se është bërë për çështjen e përcaktimit të kufirit detar. Mes dy vendeve ka këndvështrime të ndryshme për këtë temë, e cila zvarritet prej vitesh që kur në 2010 gjykata kushtetuese shqiptare rrëzoi marrëveshjen e nënshkruar një vit më parë mes dy qeverive. Pala greke gjithnjë ka këngulur se teksti i asaj marrëveshjeje duhet respektuar, duke pranuar vetëm disa ndryshime teknike, ndërkohë që palës shqiptare vendimi i gjykatës kushtetuese nuk i lë hapësira veprimi mbi dokumentin e vjetër. Ministri i jashtëm shqiptar Ditmir Bushati tha se është një zgjidhje të cilën ne dy ministrat dëshirojmë që të vinë rreth parë nga ekspertët dhe nga grupet e ekspertëve për të pasur një reflektim më të thellë për adresimin e kësaj çështje. Dhe siç unë e thash, besoj qartë në fjalën time këtu, në rast se nga një punë gjatë që mund bëjnë grupet e ekspertëve, nuk arrihet në një konkluzion të përshtatshëm, të pranueshëm për të dyja palët, e drejta ndërkombëtare, fryma europiane, na orienton drejt mekanizmove apo instrumentve që mund ta krijojnë këtë besim dhe mund na japin një zgjidhje definitive. Një tjetër çështje e diskutuar në takimin e sotëm ishte dhe ajo e ligjit të luftës që mbahet ende në këmbë formalisht nga Greqia, për të cilën duket se mund të shkojë drejt një zgjidhje për heqjen përfundimtare përmes një marrëveshjeje që do të anulonte efektet e saj. Ne besojmë se nuk ekziston një ligj lufte me Shqipërinë. Ne mendojmë se të gjitha marrëveshjet dhe deklaratat që janë bërë, bashkëpunimi që kemi në NATO, jo vetëm na bëjnë miq, por na bëjnë dy shtete që janë aleate. E mirë kuptojmë faktin se kjo mënyrë leximi e jona nuk përbën gjithnjë dhe mënyrën e leximit nga pala shqiptare. Dhe ndaj në të gjitha marrëveshjet e tjera që do të bëjmë, do të gjejmë dhe një herë tjetër mënyrën për të konfirmuar se nuk jemi në gjendje lufte. Nuk jemi, por duhet ta konfirmojmë të gjë. Ligji i luftës në të vërtetë përbën një pengesë për pronat e shqiptarëve në Greqi për shkak të sekuestrës konservative mbi to që parashikon ai. Dy ministrat janë sot dakord që të rishikojnë dhe traktatin e miqësisë mes dy vendeve, afati së cilit përfundon në 2018. Ky rishikim do të na shërbejë për ndërtuar një kuadër të ri ligjor në ndihmë të zgjidhjes së problemeve konkrete me mekanizma të reja konform peshës reale, marrjes në konsiderat të gjitha përgjegjësive përkatëse në rajon, frymës së barazisë, respektit ndërsjellë dhe larg çdo lloj retorike e nuance nacionaliste. Mes palëve u nënshkruan dhe tre memorandume, njëri prej të cilëve për përshpejtimin e procesit të integrimit evropian të Shqipërisë dhe mbështetjen politike që Greqia zotohet të japë këtij procesi. Dy marrëveshjet e tjera janë në fushën e turizmit dhe bujqësisë. Për zërin e Amerikës